Nga viti në vit, numëri i shonë shonën rritje në rajonin e Tetovës dhe Rethinës, nëse viti 2022 përfundoj me 666 zjarë, viti 2023 përfundon me 734 zjarë. Kështu bën të ditur nga njësia kunder zjarit në Tetovë, Këtë vit kras zjarëve që janë në për objekte banimi dhe në hapsira u shënuan edhe tre zjarët të mdha në fabrika. Këta zjarë shkaktuan edhe ndotje enorme të ambientit, thot Adni Ameti, komandant i njësis teritoriale kunder zjarit në Tëtov. Nga një janari 2023 njëse tre më ditën e sot me njëse të shtatë të dimëdhetit mui. Dhe më thonë, zjarë fiksit e Tëtovës kam intervenuar në 734 intervenime, në krasime vitet e kaluara, Dhe kemi një rritje shumë të madhe të zjarëve të cilët janë paracitur në teritorin që një siti teritorial këndër zjarët të tof mbulon. Si që keni parasysh, dhe thonë, këtë vit kemi pasur gjithashtu edhe tre ndërmarja po mini fabrikat të cilët kanë pas janë përfshirë nga zjari dhe kemi pas një, një ndotje enorme të, të, të ambientit. Gjithashtu vlen të ceket uh, këtu se uh, gjithashtu kemi pasur edhe në teritorin e komunës e të arcës, kemi pasur një numër shumë të mathë zjarëve në hapsirat të hapura. Problem në vetën mbetet edhe mos pastrimi o gjacheve, ku këtë vit që elon pas, shumë zjarë janë shkaktuar pikërisht nga mos pastrimi i tyre. Zjarëfikësit apelojnë që të njëti të pastronë në ko, sepse pjesa më e madhe e zjarëve janë shkaktuar nga mos pastrimet e o gjacheve në ko. Kemi pasur edhe në ambijente të mbilura shumë zjarë, të cilës shkaktohen nga mos kujdesi apo edhe mos pastrimi o gjaceve dhe cilët gjatë gjithë kohës ne kemi bërë apelet e ndryshme që të pastrojnë o gjacet veçanrisht në objektet kolektive të cilët rezikohet një numërë shumë i mathi i, i banorve. Kështë që shfridzoj rastin që në këto dit me një kohë shumë të mirë që populata të bëj pastrimin e, e o gjaceve. Ndryshe me afrimin e festës së vitit të ri, rrezik për shkaktimin e zjarreve janë edhe mjetet pirotehnike. Jo rallëherë gjatë festave ka pasur zjarre në objekte të ndryshme, sidomos në shtëpi dhe kasolla që janë ndjegur nga përdorimi i fishek zjarreve në mënyrë të pakontrolluar. Nata e ndrimit të motmoteve domethënë është kokçari për zjarr fiksit të tovës kushtimisht më thon. Ë e drejtë është kjo domethënë fishek zjarre të shkaktojnë zjarët të ndryshme në, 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 në ambijentet të cilët të mbahen bakti, keni parasysh është bari thatë që rruhet në to, në to kasola dhe këshu që shaktohet një, një, një dom shumë i madhë. Gjithashtu edhe lëndime ndaj fëmive të cilët nuk dinë edhe të përdoret këto loj mjetet të rezikshme të cilët i përdorin gjatë ndrimit të motmoteve. Ndryshin nga njësia e zjarëfikës venet e tova, pëllon që qytetarët e sidomos fëmijet të kënë kujdes më të madhë me mjetet pyroteknike.